Në tetor do të testohet nafta e nxirë në Shpirag, kështu deklaroi kryeministri Rama në një konferencë dedikuar gjetjes së naftës në këtë zonë, ndërsa cilësinë e saj e konsideroi me të njëjtin nivel me Arabinë Saudite. Nafta e zbuluar është e cilësisë më të lartë. Është hera e parë që kjo ndodh në vendin tonë, sipas analizave të bëra në laboratorin e Hollandës, nafta e zbuluar në zonën e Shpiragut është një naftë e të njëjtës cilësi me naftën premium të Arabisë Saudite. Qeveria ka menduar se efektin financiar që do të sjellë kjo pasuri nën tokës të administroj një fond sovran që do të ngrihet. Kreu i qeverisë zbulon përse do të përdoren paratë fituara nga nafta në Shpirag. Fondi në sovran do të ketë një profil i cili do të integroj domosdoshmërinë për mbështetjen e pensionistëve, do të impaktoj, nuk diskutohet sistemin arsimit, sistemin shëndetësisë. Fondi sovran është po ashtu një fond investimesh, i cili një pjesë të ardhurave e vendos për ti shumë fishuar ato në tregun ndërkombëtar. Edhe pse për shkak të marrëveshjes që qeveria ka me kompaninë Shell nuk mund të flasë me shifra konkrete në publik, kryeministri Rama dhe ministra e infrastrukturës Belinda Balluku thonë se do të ketë një impakt të madh në ekonominë e vendit. Nga momenti që ne kemi filluar punën për ngritjen e një fondi sovran, do të thotë që nuk janë të ardhura 500 milion euro në vit, të cilat shkojnë direkt në buxhet të shtetit për të mbuluar nevojat, por flitet për të ardhura shumë më të larta, të cilat nuk mund të menaxhohen nga buxheti i shtetit, do të menaxhohen nga fondi sovran. Vetë Shpiragut gaz po kërkohet edhe në një tjetër zonë, atë të Dumres, e cila është në fazën fillestare.